shkruan frok çupi. Edhe sot, 20 ditë pas mësuesit në plan të Lezhës, policia njoftoi vdekjen e tjetrit me të njëjtin fjalor dhe indiferencë. Efektivët shkuan në vendngjarje dhe po mbajnë shënime. Natyrisht, një fjalor si Derka Saforte, kaq është trishtim mizi që ai kur në çdo media sot ia dha lajmin se ai i akuzuari për skandalin në Microcredit Albania dhe Final, brau veten Olsi Ibro, një djalë i ri simpatik, i dashuruar me veten, me një familje të bukur por të zhytur në epshin për të fituar para me çdo mënyrë. Tani më që i njohim këta karaktere, themi o Zot mos na përball me ta, as edhe në një ascensor mos qelloft. Janë kaq të mirë të ëmbël për familjet e tyre dhe në mbrëmje me birra, por në tura vrapin për para, lëkurën i marrin tjetrit. Për administratën e shtetit zorte gjesh të rinj pa vrapim drejt fitimit. Ndoshta nuk është krejt faji i tyre. Ndoshta brezi tjetër që po shkon nuk ishte çfarë grabiste tjetrit, ose ndoshta shoqëria jon është ende foshnjarake në kapitalizëm. Por a është mjaftueshëm arsye kjo për të mos parë syt? Askush nuk mund ta thotë. Djaloshi që sot i mori jetën vetës, as ai nuk qenë në gjendje të ia përgjigje pyetjes, e prandaj zgjodhi rrugën 1000 herë më të vështirë, u ngjit në majë të një kulle dhe u hodh. Nuk mund të thuhet se i mori jetën sallë vetes. Ndoshta qindra njerëz, nëse mira, mund të jenë bërë me zemër ose mund të jenë duke pritur vdekjen, ose të paktën u është shkurtuar jeta nga tmerri që u ngjallën grabitjet me mikrokredit. Kjo monster e organizmave legale financiare të shpikura për të vënë litarin njerëzve që mund të kenë vetëm një shtëpi dhe asnjë lek në xhep. 760.000 lek të vjetra u kishte borxh mësuesi nga plana e Lezhës, Pal Trashaj, vetëm 760.000, sall për kaq lek, pasi kishte paguar miliona, këta të mikrokreditit i than o shtëpi në jetën. Ai zgjodhi t'u jap të dytën, por kujt i duaj, të dy sot janë njësoj, si Pali edhe Olsi. Të dy pas një kokër leku në xhep dhe pas një nevoj për të pasur lek. Kjo ditë vjen në rrugë biblike. Edhe të pafajshëm të dy njësoj, si shkaktari edhe viktima, ose njësoj, si viktima edhe viktima. Pali nuk i ka më borxh mikrokreditit sepse bosi mori rrugë pakthim për vete, siç edhe Olsi nuk i ka borxh Palit sepse as Pali nuk është më në jetë për shkak të vendimit që mori si kryq në Varreza. A e mbyllën me tokën dhe u nisën për në pafajsi të dy? Asnjëri as tjetri nuk i dihet nëse do të shkojë në qiell duke kryer vetvrasje, secili prej tyre quhet person i pashpëtuar sipas Biblës. Problemi ynë i shoqërisë sonë është edhe më i gjerë se ferri ose parajsa. Kapitalisti si Olsi dhe Shëmpali i planës do dhe mballë përballë me njëri tjetrin. Shumica e individëve të shoqërisë sonë këto 3 dekada janë vënë rrezikshëm njëra palë përballë tjetrës, pjesa që grabi tjetrën dhe të dyja në ferr. Shteti që i nxiti në këtë mëkat është për vete palë nën akuzë, por palë që skërmit dhëmbët nga lart para viktimave. E shikoni pse i ndërtova unë kullat e mia?